premtimeve që realisht e prekon xhepin e çdo, po nuk është shumë lehtë realizueshme. Unë mendoj që programi që e ka prezentuar në muajin korrik Lidhja Demokratike e Kosovës është i realizueshëm sepse në të kanë punuar ekspertët të ndarë në departamente specifike për secilin departament, për secilin resor. Pas një fushate të bërë, Lidhja kanë punuar ekspertët, po pastaj domethënë programi unë është bërë me ekspertë bashkë me qytetarët. Dhe kjo është e realizueshme sepse 5 miliard është bazuar në të hyrat e shtetit, rritjen ekonomike dhe pastaj edhe sipas kërkesave të këtyre nevojave të ekonomike. Po mendoj se rritja e pagës është shumë lehtë e zbatueshme sepse ne kemi një suficit buxhetor që nuk është realizuar projektet që janë premtuar nga qeverisja kaluar, 4 vjet janë bllokuar. Faktikisht kanë tepruar dikur më shumë se 300 milion euro. Dhe faktikisht inflacioni i ka zvoglu edhe ato të hyrat individuale ose pagat e qytetarëve, faktikisht shporta e qytetarëve është mbarfru edhe çmimet për kundër faktit që para 4 vjetë kryeministri aktual ka premtuar që do të zvoglonte koston e shportës së qytetarëve. Po veç ka ndryshuar rrethona në botë, më pastaj. Tash duhet pasur parasysh edhe këto, apo jo, sepse premtimi ka ndodhur në rrethona të tjera, më pastaj ka krisni luftë atje që ka prek krejt tregun ndërkombëtar. Po, a ka pas mundësi me imponu çmime të reja përmes masave fiskale, ekonomike, ka pas mundësi, por një gjë të tillë nuk e ka vepruar. Ne, si Lidhja Demokratike e Kosovës, kemi punu fort në departamentin ekonomik dhe kemi prezentuar një pako fiskale, të quajtur pako ekonomike 2.0, që ngërthe në vete disa masa që do të zvoglon të koston e jetës e qytetarëve, duke hjekur të vëshën në produktet bazike, të vëshëja në të ardhmen me qeverisjen e Lumir Abdigjiku do të ketë në produktet bazike do të ketë 0 të vëshë. Do të rritë koeficientin për pagat në 150 euro në javë në vendimet e para të qeverisjes. Dhe pagat masat tjera që do të ndikojnë direkt në zbutjen e ndikimit që do të ketë inflacioni, sepse qeveria ka mënyra dhe metoda për të ndikuar mënyrin direkte, jo direkte, sepse edhe pse kësaj qeverisje socialiste do t'i shkonte të mirte masa direkte për ta zbutur i koston e jetës qytetarëve, po nuk ka marr. Ka marr masa tjera, duke dhënë të ndër një burin morë që jo, ka ndo të azëm shtesa, masa, ndimse për qytetarët, për bizneset. Ato nuk zhvillojnë ekonominë një vendit. Për fatë mirë, të ndërët një burin morë e kanë dëmtu bugjetin e shtetit, sepse nuk është respektuar konkurenca. Nuk ju ka dhënë çësje të barabart biznese operatorëve ekonomik të krejt vendit. Edhe nuk i ka futë në çakorim. Po ka ndo shtesa për herë të parë për Leona, ka ndo është rri për herë të parë shtesa për fëmijë, madje është dyfishuar më pastaj. Kjo është mos e mirë, por nuk zgjedh problemin social që është në vend, ekonomiko-social. Këto masa nuk mjaftojnë. Duhet me zhvillu vendin, duhet me rritjen ekonomike me ndiku, pastaj në masat ekonomike duhet da zhvillojnë ekonomikisht një familje. Jo të gëzohem se marrë 20 euro asistencë sociale, ose penzion 20 euro më shumë. Sepse realisht, na duhet me ndikujmë të zhvillojmë familjen, të zhvillojmë ata që marrin pagë. Që ka aspekte ekonomik, si shë proklamon LDK-ja pra, ose si shë zoto, ose do të abej, a shumë ja rrëtë shumë apo jo, zonja Hajzera? Si shë shenë me syte juaj, sepse këto premtime do njerë di me qenë bukur të këndshme, por shumë shtitë realizushme, se kemi parë edhe me arët 200.000 vendet punës, 180.000 vendet punës, e të tjera, por shumë pasaj, si që diskutum, nuk është që ka pas do një zbatim konkret. Edhe këto, tazëm, këtë këto, aspekti se që shi e zhvillim ekonomik, tazëm, 150 euro koeficiente për paga,